këtë mes dhjetori, 3 shenjat të zodiakut ka një periudhë veçanërisht të favorshme për tërheqjen e parave, pasi ato dërgojnë vibracionet e duhura në univers dhe njohin mundësitë që u përshtaten atyre. Ndikimet energjike ngadalëson ritmin, duke lejuar një pasqyrë më të qartë të vendimeve financiare të kaluara dhe duke ndihmuar në planifikimin e së ardhmes. Demi njeh se cilat zakone financiare sjellin rezultate dhe si të përdor ato me mençuri për të rritur pasurinë. Prakticiteti dhe durimi sot çojnë në një mundësi që përshtatet me qëllime të afatgjata dhe sjellin rezultate realiste. Binjakët marrin një informacion ose një bisedë që i çon ata drejt një mundësie fitimprurëse. Ata i kuptojnë qartë se cilat ide kishin potencial dhe cilat ishin shkatërruese, duke lejuar ata që tani të përqendrohen në ndërtimin e rezultateve të vërteta financiare. Shqyrtari vë në pikpyetje bindjet e tij për paratë dhe mëson se si ta kombinojë optimizmin me kërkimin realist. Një mundësi që zgjeron potencialin e tij të fitimit do të vijë shpesh përmes udhëtimit, studimit ose drejtimeve të reja emocionuese, dhe pasuria vjen kur vizioni takon angazhimin. Në përgjithësi, mesi dhjetorit u sjell Demit, binjakëve dhe shqyrtarit mundësinë për të rritur mundësitë e tyre financiare me vendime të zgjuara dhe veprime të fokusuara. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga Showbizi shqiptar.